Banka Qendrore e Kosovës raportoi para Komisionit Parlamentar për Buxhet dhe Financa mbi ecurinë e ekonomisë së vendit për vitin që shkoi. Sipas këtij institucioni, ekonomia e Kosovës u rrit me 2.7% gjatë 2014-s, nga 3% që ishte në vitin 2013 dhe se ekonomia kishte arritur të ruante stabilitetin. Kjo përqindje e rritjes së GDP-s, produkti brendshëm bruto, është planuar edhe nga Fondi Monetar Ndërkombëtar. Por i njëjti ka thënë se rritja më e shpejtë nevojitet që të krijohen vende pune dhe të ulet varfëria. Gjatë raportit të saj të punës para deputetëve, Banka Qendrore e Kosovës nuk ja atribuoi rritjen ekonomike për vitin 2014 as punësimit e as investimeve. Ndërsa statistikat mbi papunësim për vitin që shkoi nuk janë publikuar ende. Gjatë viteve 2012-2013, papunësia njohu luatje minimale rreth nivelit 30%. Sipas guvernatorit të bankës Bedri Hamza, investimet dhe eksportet patën ndikim negativ në rritjen ekonomike, çka do të thotë se shënuan rënje. Por ekonomia u rrit për shkak të rritjes së konsumit. Nga erdhi kjo rritje e konsumit? Banka Qendrore rendit këta faktor: rritja e pagave në sektorin publik, rritja e kredive konsumuese nga bankat, rritja e remitancave, çka do të thotë paratë që dërgojnë emigrantët. Ky konsum gjithashtu ka thelluar deficitin tregtar të Kosovës, duke importuar më shumë kundrejt eksporteve të vogla, të cilat i mbuluan importet vetëm në masën 13%. Sipas raportit të Bankës Qendrore, investimet e huaja në Kosovë gjatë vitit 2014 u përgjysmuan. Ato kapën vlerën 123.9 milion euro, ndërsa në vitin paraprak ishin 250.2 milion euro. Krahas përgjysmimit të këtyre investimeve në harkun e një viti, borxhi publik në Kosovë u rrit me mbi 107 milion euro. Nga 476 milion euro që ky borxh ishte në vitin 2013, shkoi në gati 583 milion euro në vitin 2014. Rritja e pagave të punonjësve në sektorin publik është financuar nga ky borxh në rritje i shtetit Kosovës. Ndërkaq FMN në deklaratën përmbyllëse të vlerësimit të ekonomisë Kosovës më 30 mars 2015, vëren se rritja e madhe e pagave dhe përfitimeve nga autoritetet e Kosovës gjatë 2014-s u realizua me shkurtime të thella në shpenzime shumë të nevojshme kapitale. Kjo do të thotë se qeveria ka sakrifikuar investimet për të rritur pagat. Investimet nga sektori publik apo privat, do me thënë rrugë, fabrika, vepra të tjera zhvillimore, përkthehen në vende pune. Rritjet e qarkullimit të kapitalit financiar, mallrave dhe shërbimeve, çka do të thotë rritje të konsumit dhe rrjedhimisht rritje të ekonomisë. Zakonisht këto efekte janë afatgjata. Në vend të kësaj formule, qeveria e Kosovës zgjodhi një tjetër model të rritjes ekonomike për vitin 2014. Sipas raportit vjetor të Bankës Qendrore, kredit familjare shënuan një rritje të përshpejtuar prej 12.7% krahasuar me vitin 2013, përkundër rritjes së kreditimit për ndërmarrjet, vetëm në nivelin 2.1%. Përshpejtimi i rritjes së kredive për ekonomitë familjare mund të jetë nxitur nga rritja e pagave për shërbyesit civil, shkruhet në raport. Duke hequr mjete financiare nga investimet dhe duke i kaluar ato për rritje të pagave, një tjetër cikël ekonomik mori jetë. Me pagat të rritura, të punësuarit në sektorin publik, rreth 80.000 ose 1/4 e totalit të punësuarve në Kosovë, morën më shumë kredi konsumuese nga bankat. Si rjedhoi, ata shpenzuan më shumë për të blerë mallra dhe shërbime, çka u përkthye në rritje të ekonomisë. Por sa i qëndrueshëm është ky model? Që pagat nuk do të rriten në të ardhmen e afërt, e konfirmon edhe FMN. Ajo tha se vendimi për të mbajtur pagat e sektorit publik në buxhetin 2015 në nivelet e vitit 2014 ishte i përshtatshëm dhe duhet të vazhdoi. Kjo do të thotë se kredite marra, bazuar në rritjen e përkohshme të pagave, do të duhet të paguhen, çka mund të përkthehet në tkurje të konsumit në të ardhmen e afërt, duke qenë se pagat nuk do të vazhdojnë të rriten. Për më tepër, kredit konsumuese nga vetë natyra dhe emri nuk shkojnë për investime, por thjesht për shpenzime të aty për atyshme apo afat shkurtra, ndaj dhe nuk kanë impakt pozitiv në afatin e gjatë. Në parim, qeveria ka nxjerrë para nga një xhep për t'i futur në tjetrin, duke rritur borxhin publik për të rritur paga dhe shpërblime për punonjësit. Ky borxh do të duhet të paguhet sërish nga fondet e qeverisë, të cilat janë taksa, të ardhura nga privatizimet e të tjera të hyra, që mbeten në thel para publike, pasuri të qytetarëve të Kosovës. Qytetarët e Kosovës do të paguajnë për rritjen e pagave që një pjesë e tyre përfituan, në vend që këto të ardhurat të përdoreshin për investime dhe shpenzime të tjera të nevojshme. Mbi këtë situatë, më 9 qershor të këtij viti, qeveria e Kosovës arriti një marrëveshje me FMN-n për një financim prej 185 milion eurosh për programin e reformave ekonomike.
Burimet e tjera të rritjes të përmendura nga Banka Qendrore përfshin të ardhurat nga migrantët, remitancat, të cilat shënuan rritje gjatë vitit 2014, por po ashtu nuk përbëjnë themel të shëndosha fatgjatë për rritjen ekonomike. Si pas raportit vjetor të bankës, vlera remitancave për vitin 2014 arriti në 693.7 milion euro, që paraqet një rritje vjetore prej 11.7% krahasuar me 2013-ën. Por të ardhurat nga emigrantët janë të paparashikueshme se si mund të luhaten nga viti në vit. Rimëkëmbja nga dalë të ekonomive europiane dhe rreziqet të mundshme të së ardhme së afërt, sidomos nga mundësia ndikimit të krizës greke mbi vendet e tjera, nuk japin garancia fatgjata për këtë burim të ardhurash. Investimet e huaja, të cilat do të ishin një shtyllë domosdoshme rritjes së qëndrueshme të ekonomisë së Kosovës, janë në rënje prej 126 milion eurosh nga viti 2013 në 2014-ën. Ndërkaq 185 milion euro të marrëveshjes Kosovë-FMN ende nuk dihet në mënyrë të detajuar se për çka do të përdoren. Kjo është gjendja aktuale në ekonominë e Kosovës. Përderisa rritja ekonomike në sektorin publik nuk është e qëndrueshme, investimet e huaja po zbehen e sektori publik nuk po bën ndonjë progres të madh, Kosovës i duhet një shtytje e fortë për të ecur përpara.